Horoskopi ditor, data 29 mars 2024, parashikimi astrologjik i yjeve. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Do vi lajme shumë të mira financiare që nuk janë veçanërisht të favorshme. Nga ana tjetër, ju keni mundësinë të ktheni këtë lajm dhe ta përdorni atë në avantazhin tuaj. Aspekti sentimental duket i qëndrueshëm dhe tepër pozitiv. Demi. Komunikimi me të tjerët duket që tjeti qartë dhe koncis. Ju në fakt duhet jeni në gjendje që të kuptoni pikën tuaj me më shumë përpjekje nga ana juaj. Çdo komunikim do të jetë i favorizuar nga ju, kështu që qëndroni pozitiv. Binjakët. Mendimi juaj do të trondisë të tjerët edhe kur ju të humni mbështetje nga vetë njerëzit me të cilët duhet të bëni favore. Bani në mend që jo të gjithë janë dakord në këndvështrimin tuaj. Qëndroni pozitiv në marrjen e këtij informacioni dhe jepni mesazhe të vlefshme. Gaforia. Bisedat rreth punës do të përshkallëzohen në argumenta të tmerrshme që mund të dalin jashtë kontrollit. Ekstremi tjetër është se njerëzit mund të heshtin dhe të mbajnë informacion të vlefshëm për të cilin ju keni nevojë. E rëndësishme është të jeni pozitiv në marrjen e vendimeve të ndryshme. Do të keni si gjithmonë një portofol plot dhe do të keni gjithashtu ambicien për të arritur akoma dhe më shumë nga portofoli juaj. Luani. Ky 31 janar të dashur Luan do të jetë me informacioni që do të rrotullohet rreth të vërtetës sot, diçka që padyshim funksionon në favorin tuaj. Ju jeni një kampion i të vërtetës dhe kjo cilësi do të fitojë pikë shumë të mëdha tek të tjerët. Shuheni ndonjëherë që jeni egoist, por altruizmi do ju karakterizoj ditën e sotme si bazë e reflektimit të mundësive. Virgjëresha, puna juaj mund të çojë në disa detyra të reja sot dhe do të jetë diçka shumë e mirë. Përfitoni nga detyrat që ju nxjerrin nga rutina juaj normale. Udhëtimi në distanca të shkurtra do të sjellë sot ide të reja për çështjet me të cilat po punoni aktualisht dhe në fakt do të jeni shumë të favorizuar në botën profesionale. Vjoj me peshoren. Tendenca juaj është të shtyni të tjerët për informacion. Sa më shumë të nxisni, aq më shumë të tjerët do të rezistojnë pyetjeve tuaja. Një qasje kokëfort nuk do të funksionojë. Qëndroni të hapur për të mirë kuptuar të tjerët se nuk mund të jenë të gjithë zarat tuaja të dashura peshore. Ata që e kanë ascendencin peshore do të jenë reflektivisht shumë peshore. Akrepi. Do të bëni përshtypje të tjerëve me prakticitetin e ideve tuaja. Të tjerët janë mësuar me qasjen tuaj fantastike. Surprizojni ata duke i demonstruar një anë tuajën që rrallë herë shprehni. Kjo do të fitoj pikë të mëdha në vendin tuaj profesional të punës. Do të keni dhe objektiva të realizuara, kështu që qëndroni pozitiv. Dhe pa humbur kohë vjen me shenjën tjetër zodiakale që është pikërisht shigjetari. Memoria dhe kujtesa juaj do të jetë tepër e mbrekt këtë 31 janar. Kjo do të thotë që nëse keni nevojë të bëni ndonjë studim për ndonjë test, të çfarë do lloji në lidhje me punën ose edhe me shkollën, tani është momenti i duhur. Aspekti financiar paraqitet shumë në formë. Dhe një ndër shenjat më profesionale të zodiakut që është Briciapi. Duke filluar nga sot, komunikimi midis jush dhe njerëzve të tjerë me të cilët punoni do të jetë shumë i fortë se zakonisht. Ky trend i mrekullueshëm do të vazhdojë për disa javë dhe për gjatë shkurtit, kështu që sigurohuni që të përdorni këtë aftësi në avantazhin tuaj. Pa humbur kohë me shenjën e 11 zodiakale, Ujori. Përpjekja për të nxjerrë një informacion nga të tjerë nuk do të jetë lehtë sot. Do të gjeni veten duke kërkuar për një kohë të gjatë për të gjetur përgjigje që ju dëshironi në pyetjet e caktuara, por për fat të keq ato nuk do të vinë me rezistencë. Do të vinë pa këtë që duhet, sepse në fakt do të jenë pyetje të një standardi dhe kalibri të lartë që ju të gjithë i kuptojnë. Dhe peshqit. Dëshira për të përmirësuar pamjen e shtëpisë mund të vijë si rrjedhoi e ndryshimeve që kanë bërë të tjerë tek shtëpitë e tyre pa pritmas sot. Rezultatet do të flasin vetë. Ftoni anëtarët e familjes të ndihmojnë. Aspekti sentimental sot do të jetë i kënaqshëm, kështu që bëni sa më shumë dashuri.